Mos hidhi gjë këtu në krevat. Mos hidhi gjë në krevat. Dorohen sponsor për ty, dorohen. Si të vajit, si të mjellit, me kusinja, të betohen. Nuk ta hodha unë, mërë, që keme mua, mërë? Sto që gjanë që je hodhe, ti është kam knasime të halë ty. Si? Kam knasime të halë ty. Që është të knasime ti. Si? Nuk do heli sa, se baj kur t'jene në gjatë dy herë, din. Atëherë gje personi që ta hodhe, Luiz edhe Meru? S'kam nevoja, kam përbalë. Ku e ke përbalë? Ja. Ku e vërteton ti që ke përbalë? Dolje prej pishinet. E? U lave? Po. Qa bërë e pastaj? Vazhdo vajetën time. A dhe herë po të pësë? Vazhdo vajetën pra. Bukur, kjo jetë a jute. A dhe unë po vazhdo jetën dhe eme. Shumë mirë, vazhdo. Por ti s'do flesh? Po dhe ti s'ke për të flesh. Wa, ma e dhije që jam qutë, jam të pritë në shumë ti. Unë s'do flesh, ose që s'ke për të flesh nesër, po qesh këtu. Po s'kesh, vazhdo e flesh. Ti ke për të kërku me dalë nesër. Ndo shta kërkuet të sonë të më bukë. Po pra direkt, mas më shnatë. Në base. Ja, shi. Qa të pranoj një shpirë se nuk e kam bërë unë? Po kush e bëri, Kesi? Kush e bëri, pra ndo shta e ka bërë vetë? Ja, duke që në shikima i nervi ti, që i kishte i kësyri më rapësht. Më falë mua, kush më bëri, dje? Ha? Po nga të di unë kush të bëri. Ndo shta i ka bërë e të dyja situatat? Po duke të robi kur është intencionuar më Roni. Sepse aje pejë të bëri, di e Big Brotherin, në zëmë atë zarfin, ti e dalove, kupton, aje dalove që i ku truri, kur po ti dhe sartë zungela, tha që aje ke bërë ti kash, që aje ti i kishtë i... Nuk i bëra gjëmë i shpirtë, se nuk ja hodha unë. A durote e shi i se katëror? Përse di unë pasohet? Jo ti i di, po të përqenë. Po jo mi zemër. Rani... O jeta ime, nuk ja hodha unë milin. Të betohem. Mirë. A i zëndaloj të ashi. Unë dëlam 700 herës, ndë nuk kam asë roba. Për zotë, ose zëndaloj në fare, dorim e vezën për kokë, do bërë të bërë shpi. Do vitë për qafoj. Qa do bëjë? Për të për qafosh. Ty. Do një për flotët. Për qafon ti mua që rri 5 orë për të bë gati, për shef. Të mysë, të eliminoj. Pse? Ja, fillim të shimë, që jam pa gjumë të në të.